Kryeministri i Kosovës Albin Kurti është takuar ditën e djeshme me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës Memlir Krasnishin. Pas takimit palët janë prononcuar për media ku si duket tema e diskutimit kanë qenë zgjedhjet e reja. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë të hënën se është interesuar të diskutojë me subjekte politike për datën më të përshtatshme për zgjedhjet e reja parlamentare në Kosovë, që nga marsi i këtij viti nuk mund të themi që zgjedhjet e reja dhe si janë çështje të viteve, por të muajve. Andaj unë jam interesuar të diskutojmë me PDK-n, Lidhjen Demokratike të Kosovës, Aleancën për Armërinë e Kosovës, secila është tina me përshtatshme për zgjedhjet e radhës, ndërsa kryetari i PDK-s Memlir Krasnishi në anën tjetër ka thënë se zgjedhjet e reja janë të domosdoshme. Ne nuk kemi në gjendje të mirë, Kosova është në agoni. Kemi një ekonomi të stënguar, rritje ekonomike të çmimeve, me paga dhe pensione të vogla, të cilat nuk i mjaftojnë familjeve kosovare të lidhin muajin në muaj, ka thënë Krasnishi duke kritikuar dhe punën në qeverisë aktuale dhe në sektorin e shëndetësisë, arsimit dhe politikës së jashtme. Zgjedhjet e reja, por edhe rizgjedhja në kryeministrit Kurti, e ka parashikuar dhe Alfred Çako. Kreu i LDK-s Lumir Abdiciku dhe sa i dhe partia e tij janë të interesuar të largojnë polarizimin që po mbretëron në Kosovë, kthimin në krahët me aleatët euroatlantikë si dhe zhvillimin e Kosovës. Është mision jetësor që Kosova të jetë një vend anëtar i NATO-s, tha Abdiciku. Ai ka folur dhe për zhvillimin ekonomik dhe për krahasimin me Kroacinë. Koha po ikën, 3 vite dhe 4 vite, s'kemi kohë. Me trendin e tanishëm të zhvilluar ekonomik të Kosovës, shtetit tonë do të duhen 40 vite për të arritur Kroacinë. Fëmijët e mi do të bëhen pensionistë, nuk kemi kohë për të pritur kaq shumë. Tha më te kreu i LDK-s Lumir Abdiciku, sipas tij populli i Kosovës nuk ka kohë për duruar një zymti të tillë, dhe në një mendje të çuditur që na kthen kundër kësaj, që kemi ndërtuar me sukses. Jam në terren çdo ditë me qytetarët e Kosovës, po e shoh një rizim të djathtë, patriotik që Kosovën e mban brenda një familje të shëndosh, brenda një rrugëtimi euroatlantik dhe brenda një republike të fortë, ka thënë më te kreu i LDK-s Lumir Abdiciku. Mitingu e emigracionit shqiptar që Edi Rama organizoi të dielën në arenën Galasi, i cili shkaktoi tensione të reja në marrëdhënie greko-shqiptare, është një shuplak për Greqinë për sjelljen e Dora Bakojanis dhe një paralajmërim se grekët e kanë ndatuar të madhin. Aspreta shqiptare tha për Novosi, historiani dhe analisti politik Serdan Gravac. Gravac shpjegon se ky tubim është vetëm një tregues se idet nacionaliste të Shqipërisë së Madhe nuk përfaqësohen vetëm nga qendrat ekstremiste në Prishtinë, por edhe nga ato në Tiranë, të cilat nuk u shprehen aq agresivisht. Ai rivalitet në rrugën kur Tira macoj në konkurencën se kush do të merrte pozicionin më ekstrem, thot Gravac. Ai vlerëson se në këtë mënyrë kryeministri Tira ma vendosi të përputhet me Albin Kurtin dhe të parashitet si një lider i madh shqiptar. Kjo është një shuplak për Greqinë për shkak të sjelljes Dora Bakojanit dhe një paralajmërim se grekët e kanë harruar respiratorin e Shqipërisë së Madhe. Kjo i detyron serbët dhe grekët të pajtohen, thot Montej Gravac. Patëm shumë gjëra për të diskutuar, sepse nuk jemi takuar ka herë, deklaroi kryeministri Kosovës Albin Kurti, pas takimit me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës Memlir Krasniqin, i vetmi ky nga opozita, që ju përgjigj ftesës për një darg pune, duke shtuar se ajo është proshkuarjes në zgjedhje në verë apo në vjesht, por tha se për këtë duhet të arrihet pajtimi përgjithshëm me opozitën. Kurti e pranoi se është diskutuar për zgjedhje, ashtu siç tha dhe Krasniqi, por shtoi se temë kryesore ishte diskutimi për agjendën legjislative, për çka dhe e kishte bërë zyrtarisht ftesën. Sonte diskutuam çështjet e aktualitetit politik, por me theks të veçantë tek agjenda legjislative. Ne i kemi 13 marrëveshje ndërkombëtare dhe nuk mjafton shumica e thjeshtë. Gjithashtu i kemi projekt ligjet që na nevojitet, mbështetja e opozitës dhe bashkëpunimi me ta. Për këtë diskutuam, si do mund të komunikojmë më mirë në ditët në vijim, pohoi Kurti. Diskutuam edhe sa i përket ecjes së Kosovës në integrimet ndërkombëtare, por gjithashtu edhe sa i përket mundësisë së zgjedhjeve të reja në të ardhmen e afërt, ku dihet që unë tashmë kam hyrë në vitin e fundit të mandatit të qeverisë. Rezoluta për Srebrenicën dhe gjenocidin e supozuar nuk është gjë tjetër veç se një rezolutë për popullin serb, ajo që Serbia dhe Republika Srpska mund të bëjnë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, është që populli serb të bëjë të ditur të vërtetën për veten e tyre. Tha megafoni i Vucic Aleksandar Vulin, zëvendës kryeministri i Serbisë, nuk mund të kërkojmë apo të bëjmë më shumë se kaq, rezoluta për Srebrenicën nuk ka asnjë ide për pajtimin tonë, tha Vulin, duke komentuar seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, ku duhet miratohet kjo rezolutë. Vulin tha se nuk mund të vendoset as për endin e ditës dhe as për datën. Po është një luftë e madhe, Aleksandar Vulin investoi shumë mund, kohë energji dhe mund të bashkohet me kolegët e tij që vërtet ata arritën të gjitha Vulin. Marrëveshja e Daytonit bëri të mundur ardhjen e paqes në Bosnjë e Hercegovinë, që do të thotë se nuk ka konflikte luftarake në territorin e Bosnjë e Hercegovinës dhe pajtimi. Çfarë pajtimi? A duhet pajtohemi me faktin se Nasir Orishi është një njeri i tillë? Si Atif Dudakovic është hero, nuk mund të pajtohemi për luftën civile në Bosnjë dhe Hercegovinë. Kjo nuk është e mundur si mund të funksionojmë bashkë popujt e Bosnjë dhe Hercegovinës, kur populli serb vazhdimisht pritet thosë se është gjenocid.
Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se do të udhëtojë për në New York, ku do të mbahet seanca e asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. E para kësaj edhe Këshilli i Sigurimit lidhur me rezolutën për Srebrenicën. Vučić tha këtë në një konferencë të përbashkët me Oliver Varhelyi në Beograd, e cilën e falenderoi për energjinë e madhe që investoi në përmirësimin e pozitës së Serbisë dhe të gjithë Ballkanit perëndimor. Ai falenderoi Varhelyin për fjalët e sakta për ekzistencën e panevojshme të një kolektivi ose pamundësinë e karakterizimit të një kombi të tërë si një fajtor kolektiv për krimet që u kryen. Tani kam një lajm ndoshta të keq për mua edhe për ju, mendova se do të vinë në Kotor, siç u thash bashkë me Sinisha Malin dhe Tanja Mishevic, por sapo informova në seancën e asamblesë së përgjithshme të bashkuar, Kombeve të Bashkuara, para kësaj edhe Këshillit të Sigurimit do të jenë të mërkurën. Kështu që sapo të mbaroj darkën, unë do të shkoj në New York, sepse dikush duhet të përgjigjet atyre që do donin të akuzonin Serbinë se është një kombë gjenocidal, tha më tej presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić.